Rubrika kufitare e Morinës ka fluksin më të lartë të lëvizjes gjatë sezonit veror. Në prag të ti, Ministri i Brendshëm Sander Leshaj dhe Ministri e Infrastrukturës dhe Energjisë Belinda Balluku kërkuan nga autoritetet të shtohen masat në drejtim të pritjes dhe menaxhimit më të mirë të numrit të turistëve. Do marrim masat në bashkëpunim edhe me autoritetet e Kosovës që ta kompensojmë me masat shtuara sigurie këtë liri lëvizje që po rritet për ditë më shumë. Duke qenë se jemi edhe në prag të sezonit turistik, unë gjej rastin edhe të kërkoj nga autoritetet, po të inkurajoj ato për të shtuar masat në drejtim të pritjes dhe menaxhimit sa më mirë të fluksit turistëve me qëllim që ai të rrihet i lirshëm, por edhe i sigurt. Për të ulur kohën e pritjes së qytetarëve që duan të kalojnë kufirin, Ministria Balluku bëri të ditur se do të aplikohen shërbimet e integruara. Ndërkohë, për të lehtësuar lëvizjen e automjeteve, në fund të qershorit pritet të përfundojnë dhe punimet përgjatë rrugës Kukës-Morinë. Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë po investon në aksin Kukës-Morinë dhe shpresojmë që shumë shpejt, fundit muajit qershor, gjitha punimet e nisura të përfundojnë për të qenë gati dhe për sezonin dhe për ngarkesën e trafikut që kjo rrugë ka. Ministri e Infrastrukturës dhe Energjisë u ndalë edhe tek punimet në aeroportin e Kukësit, ndërsa u shpreh se investimi do t'jetë gati brenda afateve të parashikuara. Aktualisht, po punohet për zgjerimin e pistës.